Rozana Radi, zyrtarisht Beqare. Artistja e njohur Rozana Radi ka zbuluar se i ka dhënë fund lidhjes disa vjeçare me partnerin e saj, i cili ishte një punonjës i policisë gjyqësore. Edhe pse të gjithë prisnin dasëm, Rozi ka treguar kolegës së saj Fiori se tashmë është single. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Me nota humori, ajo shton se as single nuk di të jetë, jam darë me të dashurin dhe kam humbur fare. Duart rokistëne, bravo, faleminderit, jam single dhe e sigur të shprehet Rozana. Dërsa e pyetur nga Fiori se si ndodhi, ajo vazhdon, si rufe në qiell të hapur, Rozana po jeton të prej vitesh një histori të bukur dashurie. Kujtojmë se në fund të vitit 2018, ajo zyrtarizoi lidhjen disa vjeçare me fejes. Po ashtu në verën e vitit të kaluar në një intervistë në Instastory me fansat e saj, Rozana jo vetëm e konfirmoi që do t'i jap fund beqarisë, por tha se dasma do të ndodhë shumë shpejt, më shpejt se nga që kemi pritur. Nuk dihet nëse kjo ishte një shaka nga Rozana apo çifti ka vendosur që rrugët e tyre të ndahen përgjithmonë.